serialit. Përsa i përket konkurimit, se do kemi dy të ftuara shumë speciale, ka arritur temperaturën e vlimit gara sonte. Pandi. Tamam, ka arritur temperaturën e vlimit garës. Dua ta di në fillim çfarë keni vënë Albanit tek Arigja sepse çohet në çdo performancë. Të na e thot vetë. Të na e thot vetë kush ka qenë i lumtur sonte. Si jam i lumtur. Jo, ka një sekret. Po jo. Mbas e kam me temperaturën e vlimit. Jo, është e treta herë që çohem, edhe është e treta herë në të gjithë vitin, kështu që besoj që është okay. Me qënë se jemi tek kënga, Single Lady, mua mu duk që vajzat e përjetuan shumë mirë këtë status. Goca, kush nga ju nuk ka shok? The boyfriend. Kemi 5 single ladies këtu. Ta besojmë, jemi shumë të prirur ta besojmë këtë. Prandaj kanë kaq shumë fans. Është një fakt që grupi Natyral nga java në javë ka ardhë duke më i përsosur si në anën e performancës edhe nga ana vokalistike. Unë personalisht atë hyrje që pa shumë të fuqishme, me shumë attitude që e bët ndoshta e prita edhe nga ana interpretative tuajën, sepse Single Ladies është një këngë shumë popullore dhe shumë e njohur për publikun dhe ndoshta prita që bënit do një magji pak më ndryshe, të jepnit një magji tjetër. Me gjitha të pa diskutim që kjo performansë nuk duhet në mblersu, që që unë dëshiroj shumë fat dhe shumë vota sonë të vajzat. Soni, mua në fakt më vjen pak sa përqeshur, sepse në momenti që të gjitha vajzat deklaron që janë single, kene nevojë për stimuj. Jo. Këtë atmosferë kam ndjeshur vetëm kur luajnë te Milani me Interin. Jo, ngrihni të sa. Po ti e ke ndeshur kur fitoi Interi apo jo? Kur fitoi Milani, sigurisht unë milanese. Interi do fitoi shumë me 0. Shiko, është mirë që të bëjmë pak qetësi kur neve flasim sepse besoj që dhe neve kemi vlerë, apo jo? Jo, Vera, do thosht e nasë si mënyrë Alban, kjo është atmosfera X-Factor. Jo, ideja sa mirë që kemi këtë kolonë zanore. Jo, ku ka pop dëgjo, në Shqipëri? Nuk e gjendot një publik të zjarë si ky. Kërkoje dhe nuk e gjendot. Ku gjendë, në cilën salë, më thuaj. Unë pëm që të kombinohemi pak. Si thua që të kombinohemi pak. Kjo është ideja. Atmosfera e publikut e bën spektaklin ose bën një pjesë të mirë të spektaklit, por ka edhe një pjesë tjetër të spektaklit. Kështu që kur gjëra ndërthuren është idealja. Shpresoj që të më keni kuptuar. Ne ndjekim Simon Cowell-in në Alban. Po, normal. Simonin ndjekim. Klikojnë që X-Factor UK dhe USA dhe gjithë që në atmosferë. Jo, po i bëjnë telefon Simonit dhe po i pyes vetë. Bëjnë telefon dhe ankojo ati. Alketa, ta kështu, është e vërtet. Alketa, unë me garanci them që nuk ka miting të partis, në një partije politike që të ketë këtë publik. Na kanë zili të gjithë kolere. Se nuk thoni që nuk është publiku, po janë konkurentët që bëjnë këtë reakcion. A e shikon, nuk më dëgjon, e? Nuk më dëgjon, e? Po që ati përsh? Jo, thash,
më mirë të themi që janë konkurentët ata që bëjnë publikun të reagojnë në këtë mënyrë. Sigurisht, kështu që është merit e tyre.